Të nderuar dëgjues të programit të Drejt për Drejt, Mirëmëngjes Shkodër. Përshëndetemi, duke uruar që dita t'ju falë shumë mbarësi. Natyrisht, mbarësia vjen si rezultat i punës, i këmbguljes, i përpjekjeve të gjithë secilit, i seriozitetit, i çdo gjëje që planifikohet mirë dhe që mundohet me çdo kusht, pavarësisht sfidave, përpjekjeve të arrihet. Duke ecur në gjurmët e shumë njerëzve në Shkodër e madje të shumë mjeshtrave në sfera të ndryshme, e kupton se vetëm vendosmëria, vetëm këmbgulja, vullneti bën që ata të kalojnë në rrugën e tyre të zgjedhur e madje të kapërcejnë edhe sfidat e kohës. Mjeshtrit janë një sferë shumë e veçantë, por jo thjesht e nevojshme, madje domosdoshme për secilin nga ne. Uroj që ato të mos humbasin, përkundrazi të zhvillohen. Shpesh në emisionin ton kanë mbërritur të tillë njerëz që rrezatojnë me mjeshtrinë e tyre. Kur bëhet fjalë për ushqimin, është diçka tjetër. Fjala e nevojshme nuk ekziston sepse është e domosdoshme, të përgatisësh ushqime të mira, është të shëndetshme, natyrisht është një domosdoshmëri, është një diçka që lidhet me jetën, me shëndetin, me përpjekjet për të realizuar gjëra të mira, të nevojshme, të domosdoshme dhe të shumë të dobishme. Unë sot në studio kam ftuar një shef kuzhine. Ai është i njohur në profilin e tij prej rreth 30 vitesh. Ai ka krijuar jo thjesht kuzhinën e tij, ka krijuar emrin e tij në Shkodër. Me mua sot në studio është zoti Astrid Karakaçi. Mirëmëngjes. Unë po ju bashkohem morisë njerëzve që sot keni përshëndetur që me mëngjesin e parë, apo jo? Ka qenë shumë. Jem me vonesë në kohë. E di që jam me vonesë, por gjithsesi prapë nuk është vonë. Edhe kënaqësi me kanë në emisionin tuaj edhe në radion tuaj. Faleminderit shumë. Mëngjesi fillon me një melodi të bukur që lidhet me hapat, e nxituar paksa me atë melodinë e enve që shpalosen në tavolinën tuaj të punës, e zjarrit që farfurin, e derës së lokalit që hapen, e përshëndetjeve që të njerëzve që vinë çdo mëngjes tek ju, është diçka që besoj se ju e ndjeni edhe shpirtërisht, sapo zgjoheni nga gjumje. Si çdo profesion edhe kuzhina ka bukurinë dhe vështirësinë e vet. Edhe po ky profil i punës tonë, sidomos kjo që bëjën, nuk është e veçantë, por është se ka kuzhina që fillojnë punën edhe në drek, ka kuzhina që puna jonë që janë disa, dhe janë shtu shumë, shqyr, që në do të qohen ngrihen a herët nënde në sabah, se me thonë edhe orari është i hershëm. Orari është i hershëm sa ndoshta prej kohëzjatjes që kam unë në këtë punë, edhe ditë kur jam pushim del gjumi. Është një ritual. Edhe është e fillon me atë rutinën e përditshme që, dhe me thonë, njëri nuk duhet me lënë mu bërë rutinë, por me kanë e kondshme. Qyshme, natëror që dalun nuk kam kujvi thonë Nadia mirë, se janë tonë fjetë, por pak më vonë, mos i filloj e pregadis. Atëherë kur hapet dyqani, vinë klientët e parë, edhe dhe me thënë është përveç se punë, që e bajmë për me siguru jetesën, është edhe një lloj kënaqësie se ata klienta janë bë edhe miq tonë, një pjesë e mirë. Padyshim. Në fakt, besoj se për një mjeshtër si ju e ndiqni produktin tuaj, derisa i shkon jo thjesht në tavolinë, por derisa i shijohet, dhe kur ato klientët tuaj ju thonë të lumshin duart, ju lumshin duart, patjetër që kjo është ajo ndjesia e veçantë. Është shumë kënaqësi kur ai tjetri ta respekton punën. Domethënë, kur një njeri të lumshin duart, domethënë je shumë më i kënaqur se sa nuk pa thëmë, se tanë njerëzit dalin edhe
punojnë për me fitu diçka për me jetu. Por ajo kënaqësia shpirtërore është ajo pjesa të lumshin durt. Domethënë që Shkodra nuk e kursen përgjithsisht. Është edukata qytetare që tonë ky qytet është formuar, është rrit edhe nuk ta kursen. Ndërkohë ju vazhdoni sepse të tjerë vinë, të tjerëve duhet të shërbehet. Këtu, domethënë në lidhje me gjithmonë çdo profesionist duhet me kenë intencion për punën e vetë që bën. Domethënë duhet me kenë pak e ngarkuar si po shkon. Edhe më ka noll, nuk është se nuk më ka noll, më noll shpesh që një person e len. 2 lugë, pilaf, ose një gjell tjetër. Pse e le? Është krejt në rregull, po si jam unë në Terezi, ose s'pa kam oreks, se kam hongër diçka, kam ma shumë. Duhet me kenë, me njek edhe çaj mungën, edhe pse ajo është me shpinë kohën, ndoshta, edhe çaj mungën, duhet me marrë me mend se mu, do të thënë me tonë këtë eksperiencë, nuk më falet me gabu. Është shumë përgjegjësi. Ushqimi njerëzve është gjë shumë e rëndësishme. Është bile ai që do të thënë të beson ushqimin, është njëri që duhet me vlerësu dhe me respektuesi. Natyrisht të përgatitësh pjata të shëndetshme, do të thotë që ta studiosh ushqimin që do të servirësh, që ai të jetë i shëndetshëm, por ndryshe puna juaj nuk do të ketë vazhdimsinë dhe suksesin që ju keni. Kam thonë dikur nuk bëhet pite me krunë, duhet miu. Kështu që edhe te profili i punës tonë, si në çdo profil pune tjetër, ushqimet duhet me kenë cilësore që nuk muojnë normalisht. Nuk muojnë. Atëherë, derisa nuk muojnë, është detyra jonë mi gjetë edhe mi gatu dhe mi servir në mënyrën më të mirë të mundshme. Në fakt, ju si vjetë keni 30 vjetorin e aktivitetit tuaj. Unë kalova andej dje dhe pash Karakaçin 1991. Nga jashtë. Në fakt, mu duk diçka e bukur, serioze, impenjuese, diçka që të jep jo thjesht autoritet, por që tregon edhe një histori. Nuk është e lehtë të ecësh në rrjedhën e viteve dhe ta zgjerosh profilin tuaj prej profesionisti, apo jo? Domethënë, në korrik të vitit 91 ne kena hapsi aktivitet pavarësisht edhe përpara se sa me u hap dyqanin, ne kena bërë këtë profesion, se domethënë ne kam të trashëguar pe babs, kam bërë edhe shkollën për këtë punë. Pra jeni shkolluar në kuzhinë? Po, në atë kohë ka kanë një shkollë një vjeçare që ishte për me, domethënë me bëm shkollë kuzhine për me nxjerr kuzhinjera edhe kështu si shkollat që janë të shërbimit që janë bërë 4 vjet, pa atë ka kanë 1 vit. Por puna në dyqan ka filluar korrekt në 91-shit, por na kena filluar pak më herët. Unë personalisht e kam filluar në 84-shin këtë profesion. Sa herët, shumë herët. Domethënë sa kam marrë shkollën e mesme. Ju e keni dashur këtë profesion, apo jo? Detyrimisht. Unë them që një profesion përveç se nevojës jetike, duhet edhe me e dashur. Duhet edhe me e dashur se mund të kesh momente lodhjet, mund të kesh momente që nuk të ecë puna mirë, por gjithsesi duhet me kenë kam ngullës të që jetu i bon se mu nuk mërzitet as puna as ushqimi. Sa bukur. Ndërkohë që impulset e para i keni marrë tek baba juaj i nderuar. Baba jem pas 13 se ka vdek, edhe ka vdek një mosh të re. Dhe me thënë ka fillu profesionin rreth mosh 15 vjeç, 16 vjeç. Ka në shkollë në Tiranë në atë kohë. Edhe ka një shkollu me dhej në këtë drejtim, edhe ka punu për një farë kohet, kur erdhi koha pak para fillimit të ndërrimit sistemeve katët e katësh e kena fillu me bën kështu darsma, raste vdekjet në për shtëpi, si u bashin në atë kohë, në roborre, edhe aty ka kanë fillimi unë edhe vlejem. Por vlej, më thonë, mas 19 të shkput se i ku jashtë, edhe unë vazhdova ndyqan qysh ditën e parë edhe që dhe në momentin që ka morë së të këtu. Si ishte ai fillim? Natyrisht nuk është absolutisht ai ambient ku ju punoni, ajo kurajo që keni sot në ecjen tuaj.
Shumë çka ndryshe, apo jo? Njëri gjithmonë kur bën një gjë duhet me pas emocion si herën e parë, se aja të bën mod karikum për me bë punën mirë thamun, por fillimi ka qenë i vështirë, se si çdo fillim që është i vështirë. Me shumë mungesa, me bë kushte, edhe kena punu disa vjet atë dyqan që e kena, domethënë e kena pas pak më ndryshe, në 2007 unë e kam rekonstruktu. Kena fillu punën me sakrifica shumë të mëdha, domethënë nuk ku gjente kur gjanë, ata në dina si ka kënë natë të njishi. Domethënë, mu të urizi, mu të mishi, mu të voji, mu të t'lyni. Ka i herë dhe kry, po mu të. Domethënë, po hinër llogarinë e tjera. Punoshëm me i sobë me dru, edhe me një me korrent. Në të fillim, me dru që mërë, se kështu ishin kushtet. Masej, në vazhdimësi, të punu. Po ju e kishit atë vizionin për ta realizuar aktivitetin tuaj? Gjithmonë njëri kur fillon një punë edhe të jep kënaqësi se punon edhe kur fiton, gjithmonë ke një ide që me e çu pak më përpara. E se sa është ajo më përpara, mos ajo është metet për më pas. Ju kujtohet dita e parë kur kin hapur dyqanin tuaj, klientët e parë? Mu më kujtohet si tash se falenderoj për Zotit, kam edhe memorie të fortë kështu. Majmën shumë. Edhe klientët e parë kujtoj që është shumë emocion, nuk e imagjinoshim për një kohë kishin fillu. U hap dyqanet e para klube, sidomos më tepër. Edhe nërmëngjesorët e para ka kanë edhe jona, nuk po thamë para, po nërë të para, që ata sot nuk funksionojnë ose kanë ndryshu destinacione kështu, por u dukte i gjanë ndryshe. Ne kishim bërë një provë disa muaj përpara me shit qebap kështu me i tezk, që po të fillu, po të bën mas për 100 metrash. Edhe normalisht ne nuk në lejote kështu me bën diçka të rëndomt. Me pat me bën për kohën një diçka më akomode, të veshur në uniformë edhe kur shiqim rrugë aty. Ashtu nolli një sebeb që u detyru me mos me najmo aty në atë vend, por ka herë jetë çdo gjë keq që vjen për keq. Edhe na bani me mendu që duhet me kriju një vend. Çfarë keni gatuar në pjatat e para tuaja në aktivitetin që filluat? Shkodra e dëshiron pilafin. Bile unë kam po në tanë qytetet e Shqipërisë ma shumë se në Shkodrën nuk ma mërmane se konsumohet konurisë. Tradicionalisht vazhdojmë me kene dhe sot. Jemi në ndryshim të malë, ose jemi në shtim të malë asortimentesh, sepse duhet me pranu këtë që janë specifikua dhe lokalit. Du me shku me hangër pilaf, du me shku të merita, du me shku me hangër pizza, du me shku të një x person tjetër. Na kena bërë pilaf, qebap, paq plancit, kos, ta në këta i bëshim vetë, dhe me thonë, se në të kohë kosi u zete vetë, të shka dhe të gotëshim. Po na vazhdojmë prapë. Vazhdoni. Po vazhdojmë me xhan vet. Sepse keni linjën e furnizimit me qumsh. Po. Prandaj është bio. Po mirë, natyrisht në ato ditë të para kishit edhe ato përshëndetjet e para, apo jo? Ishte eveniment në atë kohë kur u hapte një lokal. Aty kishte, duhet me pranu se ishin edhe pak, aty kishte momente që nuk jam me rishim me bë pilafin tjetër, të nxjerën, njerëzit rrishin rradhë. Dhe me thonë, ne ishim eduku me rradha, edhe halas në kishte ikje stina rradha, edhe prapë vazhdoshin njerëzit me rradhë, ose të hangër jashtë, se ai dyqani që kam unë është një mëngjesore tipike, dhe me thonë me hangër ushqim të shpejt në kam. Unë kam, atëherë i kishtim në kam direkt, kurse dhe shkam vu disa stola kështu barit. Jo shumë, po një atë të lejen vendi për me e bërë, se aty është me hangër edhe me ik. Pse zgjodhët të ishin mëngjesore dhe jo një kushinë tradicionale e gjitha vakteve të ditës? Kjo është pyetje që më bëjnë shpesh edhe faktikisht shpeshherja bëj edhe unë vetit, ose i rikthehem. Pse ndaj me këtu të kja pikë edhe, por duhet me pas ma shumë iniciativë, njëri një jetë, gjatë që këtu në Shkodran djene e fije ma, që me thonë, fanatik këtë punë.
Ashtë më shku puna mirë, po vazhdej ishtu se... Keni gjetur profilin tuaj. Dhe pikërisht në këtë profil keni sukses. Për ndryshe në gjithat nisje me shumë kolektuaj, ju e keni vazhduar. Ndoshta jeni ndër mëngjezoret më jetë gjata dhe uroj që ajo... Jena më jetë gjata, mund mas jena e para, po më jetë gjata jena. Njëtë vënd, me njëtë profil punin. E gjatë, aktivitet të mirë. Gjithsesi, ju e zgjeruat aktivitetin tuaj nga ato shporetet e parë, ju patjetër që blet të tjerë, e modernizuat, edhe ndoshta edhe të gjitha instrumentet e kuzhinës realizuan më së miri. Mas shumë vjeç që nga fillu me punin, normalisht punume dhe normalisht njëri edhe akumulon diçka. Dhe lini e nevojshme, se çdo gjë amortizohet, lini e nevojshme që me bën një rekonstruksion. Atëherë njeriu, kur bën një rekonstruksion, një shtëpi të re, detyrimisht kishe fillruar dhe divanet. Në ndrobe shporetet, se divanet s'kishim aty, shporet, frigorifera, disa gjëra tjera që janë të nevojshme për punën, edhe ndryshoj totalisht përbëmja e enve edhe të aksesorëve të kuzhinës. Të të në punën të reja që, dhe me thonë, me i shku edhe ambientin që ishte kriju. Ju shërbeni drejt për drejt në lokal, apo keni edhe shërbimin catering, pra që qone? Në gja, kja është një pjesë na e bëjmë në një perimetër të ngushtë aty, edhe është një ide e kohershme, po që hala nuk ka bërë realitet kështu totalisht. E bëjmë një perimetër të ngushtë në këto, jo një call center që janë aty offer, jo në dyqan që jena kojshi, por jo e mirë fillt. Edhe është në plan me bëha, se duhet mu bëha, se e shofim që sot njerëzit janë shumë të impenjum të puna dhe mundësinet kanë ardhë që duhet mi shku ti të klienti, kur ai nuk mundet me ardhë të ti. Kush janë klientët tuaj, të çfarë moshave, të çfarë profesioneve? Ju kujtohen profile, emra, njerëz të ndryshëm, po... Aty të në punën tonë, klientët qysh nga natë e një shedet është, po ja filloj prej kojshivi e njerëz tonë, profile, profesione nga matë ndryshme, ndëç prej punëtor, intelektual, punojës administratet, sportista, politikan, derisa bëhen deputet, mos e zvinë mo. Gja e bukur. Gja e bukur, njihni shumë njerëz. Të tëna moshat edhe të tëna llojet e profesioneve dhe të pozicë sociale. Bile janë disa fëmijë që sot kur me që kanë dalë të rrjetet sociale sot kur më shkruajnë për Anglitë ose për Amerikët, unë edhe nuk i njeh më, nuk i njeh se ata edhe ndryshojnë, vënë emra ndryshe se u përshtaten atje, ata hashin aty poshtë dyqanit të një bordur, marshin pjatën dorë edhe hashin kur ishin fëmijë. Sot ata janë baba fëmish, edhe një kojshia e jona më thotë të ke klientelin e sigurume se ti ushqy që ushtesh këtë të vezlit. Sa që e bukur. Më bën përshtypje që kur po bisedojmë ju flisni në numrin shumës, megjithse ju jeni shefi i kuzhinës, që do të thotë nuk jeni vetëm, me sa dje keni familjare këtë bashkëpunim. Çfarë mund të thuash për përfshirjen e familjes? Ju e keni filluar shumë i ri, besoj se në vazhdim keni krijuar familjen tuaj, nuk e di se si është ky bashkëpunim bashkëtorë. Ai biznes është fillu familjar. Tashti ata nuk jetojnë më, baba me nanin, edhe kena fillu të të faleminderes, edhe vllai, të katërt kena fillu ditën e parë të punës aty në dyqan. Në vazhdim si vllai në atë kohë i kushtar, mas anënën shkoj e shtetit, një periudhë kohët kena punu une, baba dhe nana. Baba osmor edhe nuk ishte i mujtën ma me punu, që është një atë moment kam punu unë me nanën, dhe në vazhdimsi mund mërshim nga i njëri këshu me edhe një dorë, se ishte kohë që kishte fluks. Kam pas në punë një punëtore që kam në e shumë vjetë të unë, edhe aja bosë me kanë pjesëtari familjes, se kështu jena mësu mu trajtu në si në familje, se derisa për në familje i pjesëtari asaj familje. Dherë një moment që kur unë u martova edhe u bëna me fëmijë, vjetë të para nusja në një shpi. Mosej unë runën rolet
na i nana me fëmit, edhe nusja vite me një mu. U rrit djali edhe... Si përfshin nusja në këtë profesion? Ishte thjesht e detyruar ta bënte, apo kishte edhe ajo dëshirë dhe dashuri për profesionin tuaj? Tash në pamjet parë kështu guzhina duket e bukur tanë që e punojnë edhe guzhinë me punu, sa mirë, nuk ka fjalla për me hangër se sa të janë me djetë, apo sa mirë, ai impresioni fillimit është i mirë, por, se me thonë, kur hinë mësaj së mundelish mo, se të banë për vedi. Po mërë si se dikush e ka pasion, dikush punën, por nuk e ka shumë talent. Problemi është që ajo erdhi se e pavi që është domosdoshme me kanë dikush aty. Derisa ajo nuk ishte një profil profesional ose arsimit për me pas një punë tjetër në profilin e saj, unë i mirë me punu me burin. Bile ka i herë i thojnë, a sa mirë ti, 24 orë në stop sot jena bashkë. Zakonisht bukur. Por ajo që më bën përshtypje është se ky profesion është trashëguar dhe uroj që të ketë gjithmonë trashëgimtar, sepse puna është një gjë e mrekullueshme, ajo e mban njeriu, realizon shumë ëndra, pasione, dëshira. Djali juaj që më falni, nuk e di sa fëmijë keni. Kam djalë dhe vajzë. I paçi me jetë. Faleminderit. Besoj se i keni edukuar me punën. E ti edukosh me punën është diçka e mrekullueshme. Të dy fëmijët që është vegjël kanë ardhur në dyqan se ty kanë edhe pozita që ishim afër shtëpisë. Edhe vishin e usilleshin aty në dyqan. Djali kishte më dëshirë. Edhe shkote aty te zgora që babëve të i sjell si fëmijë, thotë ajo punë krejt 6 vjeç. Edhe ja se bate në punë të madhe, po kishe ati den që kë të vazhdojnë. Se ta shafa ka këtë punë me... Kur ka marru klasën e 8, më ka thonë, du me shku të shkolla Hamdi Boshati. Me të thonë drejten, për i qëmerit e mija, nuk është se ishte në nëzanë si shkëllqyshëm, po ishte në nëzanë si mirë, 8 vjeqare, me noshe tjetër gjo. Dhe me shku i thëmë të shkolla Hamdi Boshati ti. Që është shkollë profesionale. Po, se ka dek për kuzhinjerë, dhe mu ba kuzhinjerë, po. Por një mosh 15 vjeqe, ai njëri nuk është se është shumë i pregaditun për atë që dhe me ba njetë. Por kur e ke me dëshirë, lenet të shkojnë të dëshira vetë. Edhe ka hindet në atë shkollën e mesme të profesionale, edhe faktikisht ka kënë në nëzancat e mirë. Edhe ka spikat. Por kishte një problem që të u marrë me sportin, dhe me thonë, nuk më di bate, ka kënë. Se u për dëmë të u dhe me qëfar sporti? Me futbol. Me futbol, kishte si mu marrë në rëshë. Edhe? Tashti ka është në shkollë të naltë, por në raste kur i nepet mundësia me punu në lokale, pra, edhe studion, edhe punon. Kur i jepet mundësia, se tash i verës, sidomos por ka edukim më të bukur. Ka shumë lokale kështu. Ku ka edukim më të mirë se sa. Unë kam qef kështu mi angazhu këtë të rritë, se kam edhe djalin e vëllait tash. Në verë i thoshe hajde këtu tonë. Edhe me shumë se fëmijët janë shumë të negjushëm, bile ka herë janë më të negjushëm se të mëjt. Ja lëni detyrë dhe mundohet me e bë me shumë korrektësi, me përpikmëri. Edhe është mira mu eduku, nuk ka rëndësia e bëhet kuzhinjera jo. Është 10 vjeç nipi, djali i vëllaut. Por shumë mirë është që ta din. Mos sa në jetat mu kështu më kanë, paktën kështu më kanë eduku, mësoje ta kesh këtë profesion, mos e po doli më mirë. Në fakt ju e keni zgjeruar aktivitetin apo qëndroni vetëm mëngjesor? Jo, aktiviteti, domethënë aty ka me bilen, në qoftë se ke vureja dhe tanë ata që e din këtu, dhe me thonë kur e kam reparu dyqanin, nuk e kam shkruar më mëngjesore, se është kontradiktore, mëngjesore kur ti e ke të hapur edhe në drek. Si rrjedhoje kërkes, edhe dhe me thonë njëri kur del punë, del me punu. Une vazhdova zjatë orarin, se mëngjesore ka një orar, dhe ka ora 10, normalisht. Kështu kanë funksionu. Por, ty pas parasysh se këtu të nësë kishte gjën caktu me të preme, kështu funksionohet e për tanë, edhe unë vazhdova orarin e rrita dhe dhe në drek. Nuk është se shtova në asortiment shumë, por të e majtë hapt,
na dim si funksionon puna sot, njerëzit e kanë shpinë larg, është te një profil punit, për shkak e hodi që është shpejt po shkutem. Ata që kanë orare të zgjatuna. Ose një familjar që s'ka gatu gjan vjen me tas ose me ambalazhim që kanë na kështu me ambalazhe cateringut vinë marrin për Gjithsesi kur gratë janë zonë në paraditë dhe s'kan mujt me bë drekën. Se është gjë që ju shton forcat edhe impenjimin. Njëri kur ke kërkesë, dhe me thonë një është edhe më i detyruar për me bë diçka më mirë. Sa ja arrin është për mu po, mësoj po. Në fakt, kjo është një marrëdhënie shumë e bukur me profesionin, me ushqimin, me përzgjedhjen e tij, në mënyrë që ai të jetë cilësor. Por ndryshe ju nuk do ta vazhdonit dhe nuk do të kishi ecurinë që keni, por edhe një marrëdhënie njerëzore. Që më mëngjes aty është komunikimi i parë, ju thatë nga të gjitha profesionet, nga shtresat të ndryshme, deri në shtresat edhe ashtu quajtura të larta. Në fakt njerëzit janë të gjithë njësoj, por gjithsesi duke i marrë edhe nga profesionet. Aty merret ndoshta jo vetëm përshëndetja e parë, por edhe lajmi i parë një dite. Në një farë mënyre është hapja e lokalit dhe një hapje gazeta, apo jo? Fix. Dëgja, në Shkodër e kena, nuk e di si funksionon në rreth të tjera, se edhe kur shkojmë kena kohën e pakt. Por në Shkodër, kur je klienti i lokalit, tonë klientët njihen me njëri tjetrin, edhe fillon bisedat, dikush bën për sportin, dikush për orarin e kufizimit, dikush tjetër për ujin, dikush për hallet donjallekut, edhe faktikisht ishte shprehje e goditën për josh kjo si me kanë hapja një gazetet. Kjo ju bën edhe më të ndjeshëm ndaj njerëzve, ndaj duket mirë shumë familjar me ta, me klientët. Duket shumë familjar, domethënë kur bisedon edhe merr opinionin. Keni klient që e vijojnë frekuentimin e lokalit tuaj prej shumë vitesh? Po ka der para ka edhe që kanë të 30 vjetë që vinë. Një prej tyne pas tramet se ka dek para i vjetet, ka dek ai s'kishte mungesa, kur veç kur ka shkuj herë të fëmijët e shtetit. Kurse tjerë vinë, po ka një periull, ka një kategori që ose janë, domethënë, kanë lëviz për Shkodër, kanë shku në Tiranë, kanë shku jashtë, po gjithmonë është aja i bani lidhje. Është aja kur vinë pe jashtë në ngusht edhe në janar, i thëm vetit më duket veti i ris, i thëm njerëz, më duket veti i ris, më kujtohen kur kanë ardhur këta, kur kanë qenë fëmijë ose të ri, edhe zakonisht kur vinë emigrantët kanë mall për gjanat e vendit. Edhe kështu që ata kanë qenë klientët që kanë frekuentu dyqanin edhe Qenia në drejtimin po e këtij aktiviteti ju bën që të jeni një menaxher i mirë, jo vetëm një specialist i ushqimit. Ka qenë një sfidë tjetër, menaxhimi, furnizimi, drejtimi, për të pa mungesat e ndryshme, për t'i plotësuar ata, për të pa jo vetëm për këtë ditë, por edhe për të nesërmen dhe perspektivën e aktivitetit. Tashti, sot funksionojnë lokalet, kanë menaxherin, kanë shefin, kanë personelin, të tana mund të krijosh. Po në kushtet e një dyqanit, si jena në, që kena një biznes familjar që punojmë 2 vetë, me raste edhe 3. Edhe ka i herë vjen edhe vajza di që tu në menoni mu, që lajmë të bëhat pastrimi, që më thonë i tanë javë, se jo i përdiqmi. Ti mund të marrësh sot dësh njerëz punë, por problemi është a jeti në gjendje me kapacitetet që ke me i majtë këta njerëz punë edhe me i menaxhuti. Atëherë, që duhet me bo? Unë duhet me dalë me i ble vetë, se kështu funksionon, ose me lejmëru me telefon, se sot edhe t'i binë aty, me bo blemin ose me i pa ata që du me ble. Po tjetër përgatitja është profesioni, po këtu duhet më marrë edhe aprish i bravderit, s'punën frigoriferi. Dhe furnizimet vijuese gjithmonë në vështirësi. Tana gjanat do t'i menaxhosh vetë, pra do të thonë je një lloj menaxherit i të tana gjanave, sepse nuk është se nuk ta bën dikush tjetër atë punë. Po ty duket sikur e bën më mirë se është e jotja. Beje vetë, beje mirë, ka vetë ajo shprehja. Edhe prandaj në jetë detyruar, kjo pjesa e menaxhimit është pjesë që të han më shumë kohë se sa puna, edhe gjithmonë të krijon më shumë shqetësime të lëshe. Se
u prish, u rregullu, duhet mu marr, duhet me shku me bë te ekonomisti pagesat ose pagesat e Pra është një punë që realizohet në shumë fronte. Ndërkohë që kozjatja e punës përsëri e orarit është një angazhim plus. Rreth 12 orë. Po. Edhe më tepër, por 12 orë janë vetëm në shërbim të hapur. Do të thonë hapet dyqani që delën nëde, edhe orari i punës jemi është 12-13, po kuptohet me shkputje. Jo dele blej, jo gjë, po ata kohë punit janë. Kohë punit. Ndërkohë që kjo marrëdhënie edhe me njerëzit ju krijon një atmosferë bashkëpunimi, një freskim të shumë çkaje që ju realizoni. Vetëm kuzhinë ka dita juaj, apo keni dhe hobe dhe dëshira të tjera? Përveç kuzhinës edhe problemeve që ka njëri, si çdo familje edhe unë, njëri ka jetë edhe hobet e veta. Dikush let domina, dikush gjurnë peshk, kurse unë kam sportin. Sportin? Po, Kam dëgjuar që jam pak tifos sportit. Jeni sportdashës i famshëm i Vllaznisë. Sportdash, tifos bile, i famshëm është etiketimi i madh. Faleminderit. Ispikator, po. Siç kam dëgjuar. Po, do të thonë nuk më mend që shkruaj një Vllaznin. Ndoshta në Shkodër tanë e din që fëmijët kanë hinë në stadium gjithmonë. Edhe jetë tanë kanë pas mundësi me hi me prind, por ka kanë një shprehje shakavi me ty. Shakavi me ty, po. Sa që unë kam hi deri kur kam hi në punë, 15 vjeç, kam hi ashtu. Masalan në vite zori më dukte vetë i rritun. Kurse në kohën kur ishte pa u ndryshu ky sistemi i futjes në stadium, që është pa me këta tiketat, unë nuk hisha asnjëherë pa marrë fëmijë me veti. E ke vazhdu ata? Jo të mitë. Jo djalin tim, që atë kur kam kënë pa u bo me fëmijë, e mërshë gjithmonë i fëmijë që rritë a shakavi me ty e mërshë me veti. Bile ka herë kishte një koincidencë ai mund të ishte fëmijë, por ishte zgjat me trup, thoshin, "Çka ke mo? Me ty jo? Kë ka më gjatë se ti, po çka ka më, do më rrit." Keni siç po shoh, keni një ndjesi vazhdimësie. Dhe ndjesia e vazhdimësisë është shumë e bukur, shumë sociale, shumë shpirtërore, në këtë atmosferë shumë të bukur, shumë shkodrane. Është e vërtet kjo që ju thoni shumë prej fëmijëve janë rritur, janë kultivuar me këtë dashuri për sportin. Po prandaj ka ky stadium mush se kanë hinë edhe fëmija, se ata që do të hinë unë nesër vjen një moment që s'mundem me shku më. Për shumë arsye, mosha, je ose si se kështu jeta, duhet me pranu. Ose tjerë që i kena po, nuk i shohim më në stadium. Çfarë mendoni për entuziazmin e tanishëm të ecurisë së Vllaznisë? Përtej aty në që kena po vjetë të fundit, po edhe në kohën kur Vllaznia, dhe me thonë lullëzote, këta djemnë janë të në ba, mundi të knaqën, mundi të gëzum. Janë të në arëktu me atë lojë që bajnë edhe me fitoret, kuptohet e punë. Këtu e kam thënë edhe një vend tjetër në Shkodër janë tanë tifoza. Nuk ka tifoza e tifoze. Janë tanë tifoza në atë mënyrën e vet. Këtu kam përshtypje edhe dyert e aborrit janë tifoza. Se ne i mojmë mend tanë ata që vishin për fshatit, çdo abor kishte 20 bicikleta kur kishte ndeshje. Por jetë tanë mund të shkojnë. Tash s'pa shkan kërkush, po jetë tanë mund ta ndjekun si e kena ndjek na, ose si e ndjekun të djemë të ri që kanë edhe më pasion se dihet e punë. Është kënaqësi me po këtë. Është kënaqësi kur njeriu jeton mes pasionesh, detyrimesh, realizimesh, projektesh, angazhimesh të përditshme. Më pas dita juaj vazhdon përsëri, sepse çdo gjë duhet bërë gati për të nesërmen. Dhe kjo është ajo që tingëllon gjithmonë si një sinjal i bukur. Të ngrihesh për të realizuar që çdo gjë nesër natje atëherë kur dita ka kohë me zbardh, të jenë të gjitha gati. Është vërtet, çdo moment i punës, jo vetëm këtij profesion, por çdo profesionit shoqërohet me një tension të mirë, po i thonë për punën. O burra ta kapi kohën për me hap, me bë gati. Hajt, o burra po shitet kjo, po bëjmë këtë tjetrën, po e pastrojmë këtë, po blejmë këta gjëra, po fillojmë të përgatisim pjesën e pastrimit e nuk është se kena gjatë dam, po më shumë e mlën gruaja. Por gjithmonë të je një lëvizje.
Edhe ajo lëvizje gjithmonë është për mirë. Po. Se aq sa mundesh me lëviz. Një që lëvizja, dikur ka kanë më shumë se tash pak se na e dinë se ja situata, por në vazhdueshmëri njëri mendon se mund të bëhet më mirë, edhe po gjithmonë je i impenjum. Edhe kur je në shtëpi mendon për punën, edhe kur je në stadium mendon për punën, edhe kur ke shkuar qëndroni kuzhinës tradicionale. Po. Mendoni se do ecni pikërisht në vazhdimsi në këtë rrugë, apo mendoni që mund të realizoni edhe diçka tjetër? Tham që kuzhinat tradicionale mendoj që duhet edhe do të vazhdojnë me u frekuentu, sidomos në Shkodër. Por kjo nuk do të thonë që duhet mendoj njëri vetëm te një vend. Për shembull, unë sugjeroj të rive që le ta dinë këtë punë, por çdo profesion është shumë Ka hapësina. Ka hapësina, është pafund. Është mira me zgjeru edhe njohurinë si profesionist, por edhe aktivitetin si biznesmen, kushdohi pe të rive. Qoftë edhe i punësuar të dikush tjetër është avantazh. Por deri në këtë moment unë jam me atë mendimin se jam të bëj këtë normalisht kur nuk thohet kur, por pse jo edhe mund të ndryshojmë. Ndërkohë, si vjet ju keni 30 vjetorin e hapjes aktivitetit tuaj. Le të shpresojmë për mirë edhe për kohën dhe pandeminë në të cilën jemi, cila për hir të vërtetës ka kufizu shumë gjana, por edhe i ka transformu. Do të thotë, shumë gjana edhe realizohen, por në forma dhe mënyra më zvoglume. Mendoni se do ta festoni, do të Mirë do të ishte në varësi të kohës, që thatë jo, edhe të kushteve që mund të na krijohen deri në verë, inshallah, pa dënë Zoti pa largohet. Mendon një ceremoni përkujtimore me ata miqt, me klientët, me qoftë edhe një zbukurim më ekstra se sa për festa, qoftë edhe në ftesë një mikut që mungon, një shokut që nuk është, do të kishte me kanë gjë bukur se tradita flet. Tradita ecën, vazhdon. Në familjen Kerakaçi prej 3 brezash. Edhe më tepër. Edhe më tepër. Kam përshtypjen se edhe baba i babës ka pa punuar për ju kohët guzhinjer. Por jo, kështu, po guzhinjer ka kanë, guzhinjer. Edhe këto mëngjese të ngrohta vazhdojnë. I vjen djalit tim nëse ka më vazhdu këtë profesion edhe nipi me kanë të katërtit. Qofshi të nderuar gjithmonë, me shumë sukses, me shumë mbarësi. Pikrisht ju kanë vënë re, megjithse nuk është stina, i keni duart e përveshura. Smundje profesionale. Dhe është veçanësi e njerëzve punëtor, e njerëzve profesionist të thjesht, që përveshin mëngët dhe i futën drejt për drejt punës. Respekt. Respekt i madh për ju dhe ju uroj veç mbarësi. Ashtu siç në opinionin e përgjithshëm ju gëzoni mbarësi, respekt dhe vazhdueshmëri të profesionit tuaj. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi me kanë pjesë e emisionit tuaj dhe e radios tuaj. Ju falenderoj shumë. Ne jemi në Rum. Ju falenderoj shumë. Paçi mbarësi dhe dita të vazhdoj përsëri me impenjime tjera shumë të mbara, shumë dëshirë mira, ashtu siç ju i keni, në shërbim të njerëzve, por edhe në pasurim kaq të madh të shpirtit. Jo thjesht të stomakut, po të shpirtit të njerëzve. Faleminderit shumë. Suksese gjithmonë. Respekt.